të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar me këndin e intervistës dhe me personalitetin e ditës. Sot do të flasim mbi gazetarin, mbi gazetarin dhe perspektiva që ka, mbi interesimin e të rinjve që të regjistrohen në fakultetin e gazetarisë në Universitetin e Tetovës dhe sigurisht që do të diskutojmë edhe për veprimtarinë e të ftuarit. Kemi nderin që në studion ton sot të na nderoj me prezencën e tij, profesor doktor Dashmir Idrizi. Përshëndetje profesor, faleminderit që pranuat ftesën. Mirdita, faleminderit për ftesën. Gjithmonë jemi të hapur për bashkëpunim, kur të keni nevojë. Faleminderit shumë që jeni sot këtu dhe që na nderoni gjithmonë. Fillojmë nga viti 2001 dhe të flasim për gazetarinë e asaj kohe. Ju keni shumë përvoja, keni dhënë shumë kontribut në atë kohë. Por ku jemi sot, sa ky është përvjetori realisht i vitit 2001 këtë vit, 20 vjetori realisht, sa kujtohet? Faleminderit për pyetjen dhe mirë është që po tentoni të trazoni pluhurin e haresës, unë kështu i them, për arsye se si duket si vjet kalojnë heshtje. Menduam se do tjetë vit jubilar, por nuk ju kushtua aqërënsi sa që e ka peshën, dhe me thanë, viti 2001. Nëse i kthehem në retrospektiv, asaj periudhe kore që kemi vepru, pjesën dërmuset koleg dhe e keti këtu në televizion, me të vërtet ka qenë mjaftë vështirë të balafaqosh me një realitet kushtimisht tanë të hidhur, në anën tjetër edhe pse ne si gazetar kishim vullnet duke menduar se punohet për të mirë dhe luftohet për të drejta të shqiptarve, kishim vullnet duke e ditur anën tjetër se ishte edhe sakrificë, kalonim në punktet policore pa antiplump, kalonim në për punktet policore pa një beq akreditimi, dhe me thënë nuk kishim akreditim ne, kush jemi. Ishte një periudhë mjaftë e vështirë, por ja arritëm të dalim dhe besoj se dulëm faqibardh, fatmirësisht nuk patëm gazetar apo koleg nga shokët që vepruan në atë periudhë kohore, sa zgjati 5-6 muaj, dhe mbi të gjitha triumfoi e vërteta dhe e kaluam, si të themi, një sfidë që rallë kush do të kishe kaluar në atë formë që ne e kaluam, pa kushtet elementare të një gazetari. Ti flasim pak për vojat dhe eksperiencat e asaj kohe. Gazetar në atë kohë ka qenë shumë e vështirë, ju vetë theksua që keni pasur shumë sfida. Me që thatë përmendim do shtë ndonjë ngjarje, ju kam përshtypjen që edhe i arestuar keni qenë një periud. Arjana, për më këtheni 20 vite në basë, varsish kush si e kupton gazetarin. Jo në vitin 2001, po nga periuda kore kur kam fillu në si gazetarë, dheri në kohën 2008, kur unë e tërhoqa, do me thënë, gazetarët kanë dalë në teren, ka qenë, kanë dalë atë që ku është lajmi, nuk e kanë marë nga zyra, nëse do në të bëjmë atë krasimin e parë. Edhe pse ishte konflikt, ne nuk kemi publiku lajmin pa mos e konfirmu se qëfar në ndodhë. Qëfar në gjarë është më makabre, do me thanë. Unë, ne si gazetarë, kemi pas fatin të shojmë njëri unë e vrarë, apo me, unë a theme dhe studentëve, me pjesë të gjimdyrë të trupit të humbura. Mas 20 ditë është gjithë kufoma. Kemi pas fatin, unë e përshkruj një ngjarje në Shqipkovicë, ende nuk ishte plas konflikti si duhet. Unë arri rasisht shkoj deri në spital, kinë se janë maltretuar dhe janë rreth dy të arrestuar gjatë natës, nuk i gjej ata, që kinë se e kanë sulmuar stacionin polisor, por gjej një plak moshës 80 vjeçare. Edhe më thonë familjarët, kjo është edhe më e vështirë. Edhe realisht për gazetarin është edhe më e vështirë ajo kur e sheh një plak, çka ka plaku 80 vjeçar. Ata e kishin ndjekë zvarë nga shpia, deri në të xhamia. A plaku ka dalë të marrë abdes për me falë namazin e sabaut. Këto rast janë ngjarje. Pastaj, nga jo shpi, shkojmë të shpia tjetër. Policia kishte lidhur personin në një djali ri, që ishte me të meta, vlau i ti kishte qenë ushtarë në ushtrinë qëllimtare të Kosovës, me pretekst policia se dhe arrestojnë atë, pse djali i ka emetu ata, e kanë lidhë, a djali shurt me mecë. E kanë lidhë për druri. Edhe ne, kur shkojmë me kamerë, në thonë, mos hekni këpucë, tini me këpucë. Jo, mare, ne si gazetarë nuk e bëjmë një hapë të tilë. Rastit qera, kur kemi pas asje arestimi, varimi 8 civilve në poroj. Dhe me thonë, nuk ka qenë letë, ditën e parë, shkojmë me kamermanin, gjirojmë, të nesërme, në vazhdojmë gjirimin e bëj vetë varimin, dhe pas nesërme të unë arestohet. Edhe krimi mbrapsht. Pra vullnet kishim për punë. Nëse bëjmë krahasimin në asaj periudhe kohore me këtë sot, mund vinë keshë të themë, për sot si duket gazetarët
po kërkojnë, po pretendojnë të merren me portale, me klikime, unë e quaj portallomani, që fatkeqësisht po i bën hije televizionit. Mediumet që janë duke e kryer detyrën si duhet, janë televizionet, mediumet audiovizuele, gazetaria e shkruar dhe radiogazetaria që thuajse po është heshtje komplet. Është mirë kjo. Do thoni po katalë se gazetari moderne tani quhet, gazetaria online. Fatkeqësisht jemi në këtë kohë. Unë ju propozoj edhe atyre që studiojnë gazetari, edhe atyre që punojnë, ato që punojnë, që merr me gazetari në vendin e ngjarjes të dalin. Jo materialet i marrin nga Ariana apo nga Dashmirja dhe dy tre fjalë të shtoj. Nuk është informim. Kur e dim se tre elementet kryesore të një ngjarje, për shembull, në vend ngjarje kur do dalim, kur ndodhi incidenti, kush janë dëshmitarët e gjallëve, nëse kemi me aksident trafiku, policia dhe spitali. Edhe këtë nuk e bëjmë. Fatkeqësisht sot jemi në një mos, nuk du ta quaj kollaps, por jemi në një heshtje. A është mision gazetaria, vazhdon të jetë edhe sot mision realisht? Po tash unë nuk, unë në kohën tonë, kur punonim, ishte mision. Tani, edhe në atë kohë, për shumë të quaj, edhe Napoleon Bonaparte ka quajtur fuqia 7. Dhe një medium e ka krahasuar me 10.000 ushtar. Ra fuqia 4, tani si duket i ka rënë pesha gazetarisë. Fatkeqësisht, mision për ata që e punojnë shpirtërisht, por jo për në zyrë. Mund lirisht ju edhe të jepni i vërejtje, a më presora që paguon, jo mëre, ne jemi paguajtë edhe më pak, kemi pas edhe kohë edhe më të vështira. Sot kretë mundësit janë, duke se vullnet nuk ka. Pikrisht. Të flasim pak për çështjen e regjistrimit tani në Universitetin e Tetovës, kemi afatin e regjistrimit në Prag, gazetaria, realisht kushtet të cilët i ka kritere që duhet i kenë maturantat për të regjistruar, në një forme ata të cilët e duan gazetarin duhet të regjistrohen në këtë drejtim. Të japim pak më shumë informacione. E vërtet është, më thënë nga sot, 30 gusht, deri më 3 shtator, më thënë është afati i pari paraqitjes së studentit të rinë në nivel të universitetit, afati i dytë 14 deri më 17 shtator, ndërka që afati i tretë është nga 27 deri në 28 shtator. Çfarë nuk kuptoj me këtë? Do të thonë, të gjithë ata që kanë prirje për gazetari, kanë kryer shkollimin e mesëm, i kanë dhënë provimet e maturës, do të thonë janë të mirë se ardhur. Katedra jon është gati gjenerata, do të thonë mbi 10 vite që po në 12 vite që funksionon si katedrë gazetarisë në kuadër të fakultetit juridik. Ai që kryen gazetarin e kryen do të thonë me 240 kredi risi. Nuk është 3 vjeçare se duhet patjetër të vazhdojë masterin. Dhe me thani ka 280 kredi. Ata që kryin, ju jeni dëshmitari gjallë vetë, shto studenti joni që ka dasht punojën nga zdari dhe ka kry, janë punë. Gjitha mediumet e vendi që po veprojnë në Maqedoni, në të gjitha kemi studentët tonë, duke nisë, nga Alsati, të Vëklani, të të kju, Shenja, mos harroj dikush e pona hidrohet, edhe të Vëdishi, edhe të Vëglobi, kretë mediumet që i kësojnë Maqedoni, më të Vëdishi. Kanë studentët tonë dhe janë të përkushtuar të krymë punën me zetë, por këshila ime gjithmonë është, në gjithdo ligjerat, nuk duhet ju shonë në portale. Cire është arsye, ja le të temi? Për tash arsye është se po thonë se po përfitojnë. Unë jam kundër atyre që nuk e di ku shqipoj pagu. Qëfar po bëhat? Kemi informim apo kemi dezinformim? Apo kemi propagand? Pse duhet shkojmë në drejtim? Aqë të rritur jemi, vetëm leku na duhet. Po në atë kohën tonë, kur kemi fillu, ne s'kemi fillu për lek. Të punojsh në ato peripeci që thamë, 2001-shit, e pas taj periuda e 99-ës me refugjatëve të Kosovës, po pas taj sa periuda tjera kemi pas 2001-shit. Pse ne nuk donim të holla? Duket se ajo, mos tem neglijenca, për dal nga zyra, për shku në vendin e ngjarjes, për ta kompletuar informacioni me të gjitha tipare që i duen. Informimin kohë, shpejt dhe i sakt. Por tash, njëri portali i shton tre fjalë, tjetëri dhe një dy tjera, tjetëri ja hek një dhe edhe ndëgjova se kanë edhe zanka. Unë e botova i pari, ti e more pregjë unë. Që është fatkesi. Por, nëse një student kryin gazetarin, fakultetin gazetaris, në Universitetin e Tetovës, tek kolegët tonë, apo tek institucioni ku ne jemi, kur do të diplomojnë fund, do të dalë vet i bindur se ka dalë gazetari kompletuar. Nuk besoj të meret me portalomani. Studentët, pas në vit 4, kanë praktikën profesionale. E dini ju shumë mirë, studentët të ju e kryin praktikën.
edhe në radio kryin praktikën, edhe në gazetarin e shkruar. A kryin, a përmendan në portal Omani? Jo, nuk kryin praktikën. Madje, madje, 4-5 vite radhazi i kemi bë vizit institucioneve eminente në Shqipëri. Dikush e ka ëndër, kemi arrit të futim në Top Channel, në Klan, në TVSH, në radion shqiptare, në agjensin telegrafike shqiptare, në Akademinë e Shkencave. Viti i fundit që ishim, kemi hyrë edhe te koborin mbretëror, a ditë për herë parë, hyrën studentët tonë, vizituan, do me thonë, mrenda objektin ku kanë detë mbretresha Gjeraldin, edhe mbret i Zok. A ka ma knesi? Shumë bukur. Edhe nga kjo, nga këto vizita, a mund dalë një gazetare dhe të meret me portalit? Ose, mos e doj profesionin? Me një fjalë, ata studenta, apo ato gazetarë që kanë guzimin, ata bëhen gazetarë të mirë. Drejtimi, si që përmendëm, do më thamë, kuadrë fakultetit juridik funksionon, kuadrë fakultetit juridik kemi edhe shkencët politike dhe kriminalistikën, të që do më thamë janë të gjitha me nga 204 të kredi nga si vjetë, andaj apeli im është të gjithë ata maturantë që e ndjenë veten, që kam prirje për gazetari, le të urnojnë regjistrohen në Universitetin e Tovës në drejtimin e gazetarisë. Sa për vend punë, Ariana, mos e qajnë kokën. Të gjitha mediumet nuk kalon në jafë apo muaj që nuk na thirrin telefon, a ke ndonjë gazetar të mirë? A ke ndonjë student mirë që ka kry? Ja, para disa ditësh, a ke ndonjë student mirë na duhet për këto klubet e futbollit? Edhe klubet e futbollit kërkojnë gazetar. Edhe firmat prestigjioze kërkojnë një njerëz që do të ketë PR-in që përgatitë shërbimin për informim. Me publikun. Me publikun, marrëdhënie me publikun, kontakt me publikun. A ka ndonjë, nuk flasim për mediumet, më falni, për institucione shtetërore. Nuk ka institucion që nuk ka një zëdhënës. Pa ata duhet të kryjnë gazetarin. Unë nuk e mohoj se ka dhe të tjerë që e luajnë rolin. Por cilë do të ishte më mirë? A që ka kryjnë gazetarin të jetë një zëdhënës, një ministri apo një drejtorie? Apo një institucion komunal? Apo një student që ka kryjnë gazetarin, ka dhënë 50 provime, ka pas punë me 20-30 profesor, ka kryjnë praktikën profesionale, e ka, unë them, e ka marrë mikrofonin në dorë, ka dalë në teren. Do thënë, kjo është ajo që ne ofrojmë, edhe institucionit që ofrojnë, nuk kanë hamendje, nuk du të mere me tesit në të kohën tonë, a do në një diplomat apo jo. Do më thënë, studentët vetëm tash duhet studiojnë, të jenë prezent ligjërata, të kryjnë studimet edhe vendin e punës, besoj se kanë sigurt. Ata që doa, nuk unë të temun ata që zdunë, punojnë tash, unë nuk punoj për 200 euro, apo për 15.000 denar, apo për 20.000. Po pa mos patë 10.000, 20.000 denar, nuk mund 100.000 denar. Edhe me studentët debatojmë, marë shembull Blendi Fevziu, nuk ka pas 5.000 euro e kur ka njësë fillim, e tregon, kush e ndjekën, do logaritë si gazetare me i paguar. Edhe ka fillu me 500 lek, mos tem 50 euro. Edhe 50 euro s'kan qenë. E tregojnë, kemi pas fatin të atakoj. 20 euro një muaj. Ose këtu këne e marrë shembul, kemi me metin për shembul, ka qenë pak ma agresiv, pa ma kritikë. Ma i zënshën. As një gazetar nuk ka njësë me 500 euro rogë. Këtu është një neglijenës e vogë që studentët pas i kryinë, thënë, a vetë si të shkoj unë edhe kam kryinë gazetarinë dhe të ponej për 200 euro. Por sa ka interesim, profesor, nga në studentëve, ju i shihni qëto ditë, dhe më thënë, jeni në kontakt me studentët, keni raport me to, sa ka interesim për të studuar gazetari? Për realisht, është, unë këtu bë një krasim tjetër, mungesa informimit. Nuk janë të informuar sa duhet si në zënët shkollës mesme, nuk kanë lëndë të gazetarisës, të komunikimit, të shkollimit të mesëm apo fillor, edhe kjo e bën atë. Nuk e din, për shembull, nuk është i njoftuar se ende pa mos e kryi gazetarin, se mund të angazhohet në televizionin Koha të punoje, apo në Klan Maqedoni, apo të Voskan. Në televizion tjetër, pa. Kudo që tjetë, ose në një gazet, një shkrim javë të bëje. Dhe më thënë, kushtimisht të në harxhimet e veta, po është një përvoj puna, se e lidh praktikën me teorin. Atë që e zhvillon profesori gjatë ditës, ai pas dite ballafaqohet me mikrofonin, si merre deklarata. Kur mere deklarata, në qëllim vend mere deklarata, a duhet përdoret dritat, si do të del pamje, kuadri, po prerje e deklarata, ta një shumë let me kompjuteri bën kretin e montimit. Në kohën tonë ishte me super vese, me vese, me mikseta, që së mundim të frohëshim nëse, së dishim. Ta një edhe gjdo gazetar del i përkryje, edhe montajin, edhe kamerën. Nuk flasim për marjen e pyetjeve, marjen e deklaratave, po përgatitjen e një kronike televizive. Pra shuaj se duke fillu nga landat, shkrimi, raportim lajmi, nga semiotika, i kanë të gjitha landat, etikën e media, të drejtën e media, të gjitha landat i kanë derisa edhe vit 4 kanë tre praktika. Përdorimi fotografive, fotografie dhe fotomedia. Do të thonë,
vetëm ata që duhet. Vullneti. Vullneti. E tash, unë kështu e them, mungesa e informimit. Pra nuk, nëse do kishte një land, ka existu në shkollat e mesme komunikimi, por ka qenë si fakultative. Edhe profesorat, nëse nuk e bëjnë atraktive i, kryeni me gazetarin se gjithë mund të punësoni, mundësi t'i keni, aty është, po me qëta të mirë është. Dhe më thonë, interesimi është ka, mjafton, më e mirë është që për çdo gjenerate, unë kështu them, se më knaqësi nuk ka kur është i studentin tonë punon, po zhvillon një intervistë apo mban një emision në Klan. Sigurisht. Apo në TV21, apo në TV2. Kemi student 2, 3, 4 që janë në TV2. Studentët tonë që janë te Klani, te, më së përmendi emre se do me hidrohen, te Kliku. Të gjitha emision. Gjitha mediumet i kemi, të shenja. Nuk ka medium ku nuk kemi studentët tonë. Por, problemi thash është nuk, është drejtim deficitar, është drejtim profesional. Jo çdo kush mund ta bëj, edhe këtë do ta di. Pesaria kërkon guxim. Tash unë nuk duhet të kthehen ato në atë kohë ne kur kemi punu. Po tash për me hi në tre punkte policore do guxim. Po. Pikërisht ty kisha pyetjen e radhës, sa duhet të jetë shpirt luftarak, le të themi një iri që dëshiron të studiojë gjendarin. Besoj se po. Besoj se po, edhe guximin ta ketë, edhe shpirtin luftarak, edhe të jetë i guximshëm në hapat e tij. Nëse nuk e bën me vullnet, edhe nuk e lidh me pak ndoshta na ka bërë edhe nëse kemi qenë si tha edhe drejtori pak më herët, kemi qenë pak ato gjenerata që jemi kalit në për ato shkeljet e të drejtave tona, të drejtën e lecova para se të vinë studiu, dhe me thanë për vjetori i demonstratave, e 88, ishte 34 vite nëse s'ka boj, kur në zënsit në Kumanov kanë kërku mësën një në Shqipe, shkollë mesme, ose shkolla e mesme bujqësores në Tof u ban e Përzier, një në Macedone. Ne si gjimnazista, viti parë, viti dytë, përkranim protesta, do me thanë që të kenë shqiptarë të drejtën të arsimon. Shkollimin e mesëm, pas të erdi puna të universiteti, ishin kundër universitetit. Kështu që nëse nuk kryojmë kuadrë të mirëfilt, mirë po kuadrë i mirëfilt nuk kryoa duke kryjë drejtime tjera dhe me punu gazetari. Kemi sinqert. Unë ta shkojtë punojmë mjekësi. Do shtë të ndë një emision? Emision nuk jam kundër, emisioni mund... Apo emision të shëndesis, për shembol edhe nëse kemi kryer shëndetësi. Ama e kam fjallën, unë të marë rolin e mjekut, ose ndimësit. Kemi loj figurash që merën me gazetarin. Fatkesish ligji nuk janë dalon. A duhet të ke ligjë, edhe të unë jam për te, që edhe funksionimi i portaleve të ketë një rendë. Fundi-fundit unë nuk mund të ndali, por të ketë një regullë, cila është portali Adrianës, cili është ekipi, kure ka të drejtën informimit, ku e ka shpinë, ku të orientohemi, a është në kontrol, ma jo me e marë lajmin edhe me e ba me e këthin 360 shkallë. Profesor, unë duhet të lasim pak edhe për veprimtarin tua, ju keni botuar dhe dy librat e fundit, gazetaria televizive dhe themelimi dhe funksionimi i medjave në gjuhën shqipe në Republikën e Maqedonisë. Të flasim pak për përmbajtjen e tyre, për mbështetjen... Shif, fatmirësisht, unë do nisem nga e fundit me që e thaë, mbështetja janë të finansuara nga Ministri e Kulturës. Ta shu nuk e di, dikush dhe thota ka qenë ku e artë atër, apo jo nuk e di. Tek, libri gazetaria televizive është libër i profesionit. Që e thotë edhe recenzenti, mund të shfrizohet si libër gjepi. Gjdo kush ta ketë me vete, del në teren e lezon sot, si duhet të mbaj kamerën, qka i duhet me vete, me kamerën, me stative, me mikrofone, me krejt, si duhet të marrë kuadrën, po. Edhe, kur të ktheje të shofë, si duhet bëhet montimi, mund të lezoj. Ashtë libër profesional, që është përdoar me studentat të shpërgatit 5-6 vite, apo më tepër, sa kam bajt, dërisa është botu, cilja viti, 2019, do me thonë, 10 vite kam bajt atë lanë. Mungojnë elementet praktike, ja po e them vetë, se mund më thonë kritikuzit, po, nëse do ketë një ribotim, do mundohem, do me thonë atë punën time që e kam ba gjatë përvojës, atë që do të mund të siguroj, që të futim edhe punën praktike, dishka sa të shembë që janë të cjerë, jo të mija, dishka ka, po, jo të gjitha, edhe kam fund zhvillimin e intervistës, ekipin e intervistës, komendin, për çdo pjesë të mediumit janë të libri gazetaria televizive. Edhe komentatori, edhe si duhet duket, sa duhet, sa minuta i ka, për shembol, një vox pop. Kretë të dhanat janë tek libri gazetaria televizive. Vetëm duhet të punohet. Se përket libri të dytë, themelimi dhe funksionimi i medjave në gjuhën shqipe, këtë e kemi punu me studentët, unë e kam pranu, e pranoj dhe të të vazhdoj të pranoj se janë punimet janë të studentëve.
ka kanë qenë nën mentorimin tim. Do me thonë, me urdhën drektorit, unë caktova koordinator për Republikën e Maqedonisë, që të punojmë në lidhje me themelimin dhe funksionimin e medjave në Maqedoni. Nga gazeta e Sharrit e Tovës, gazetën Shari dhe dy gazeta, do me thonë, ka punu, njërën ka punu profesor, gazetën Shkupi ka punu profesor Zgjidhja Idrizi, ndërkaq Shari ka punu profesor Febi Gjimaili. Të cjerat, duke nisë nga Radio Shkupi, MTV-ja, deri tek unë kam mbyll me Radio Kërçovën, apo Radio Titovën, apo gazetën Pologu, që ndoshta juve mund t'ju duket si ëndër, e kam punu studentët, duke falënderu edhe si gazetar, edhe redaktor ka qenë i Pologut, gazetari eminent Ismail Arslani, a e ka punu atë, do me thënë, jam mundu, nësë Arjana ka punu të koha, nuk e kam marë për si për që unë të bëj. Urdhno, ti bane dhe me emër me mbiemër. Pra, çdo student që ka kry temën e diplomës, normal, në bashkëpunim me mua, e ke parasysh se vetë ke kry edhe konsultime dhe nuk mund mbrohet tema e diplomës pa mos u përfundu, me fillim, me peripeci që ka pasaj me djumë, dhe në fund bëllje, dhe me thanë, janë këto, e ta shka, mungon vëllimi i dytë, me siguri do thoni që ka më të gjë. Pa, sigurisht pyqen e radhe se kisha. Me thanë, vëllimi i dytë fillon me këtë me djumë i ku jemi ne, ishtë televizioni artë, televizioni koha, qërë është farë janë themilun pas. Dhe me thanë, funksionimi i medjeve pas ardhe sistemit pluralist. Që fatë këtësish nuk po botohet, të duhet unë nga gjepit të bëjt. E dhe të të bëjt fundi fundit. Një mujë ditë punë natur. Dhe me thanë, nuk keni mbështetjen ka institucionet. Nuk ka mbështetjen ka Ministri Kulturës. Përgjigjet janë pikët i ka projekti, nuk e dinë edhe ato përgjigjem se jo. A thua val, libra shkencor, nuk i duhen kësa ministrije, apo këti shteti, mund vinë keqë, tash të thonë, për mirë dy libra tjerë ti ka botu, pse këto jo? Tash, a mos është fajtor ekipi menagerial? Unë nuk kam të drejtën të them, unë veç mund të them se nuk po botohet. Kam dhe gjuhu se ka pas ankesa, dhe nga kolegë tjerë, shumë libra në gjuhu në Shqipe si vjetë, nuk jam botu, por, thash, fajtori është mirë gjindë dikun tjetër, të kërkohet. Kërkohet, realisht. Dhe, profesor, për fund, ndoshta keni ndonjë porosi apo apel qoftë për studentët që dëshirojnë të regjistrojnë gazetarinë, qoftë ndoshta për qytetarët? Pa, apeli im është që ata që ndjenë veten, thash që kanë kryi shkollimin, du në dalin gazetar të profesionalizuar. Jo emrin veç të kenë gazetar, jo propagandus. Unë këtë luft për e bëj, vetë s'kam qenë propagandus. Lirisht dilni, bani një anketë ose pyt një kolege që i kemi pas kohën kur kemi vepru. Unë gjithmonë jam mundu të jem i sinqertë, i saktë. Edhe ata që mendojnë që jenë gazetar në kuptimin e plotë fjalës, është mirë që studojnë gazetarinë. Edhe janë të mirë se ardhur tek ne. Ata që s'kanë interesim, a mirë mos vinë fare. Normal, unë e përmendë edhe më herët, se do del, ai që donë kamerën, do del e kamerman, montazher, edhe gazetar. Pra që se gjitha drejtë lëmit janë, ka lëndë për kamerën dhe montajin, ka lëndë gazetari televizive, ka lëndë, me thënë, për punën praktike që delën teren, edhe normal gazetari në shkruar. Tani me reakreditimin e ri, pra nga si vjetë të gjitha, thashtë të gjitha drejtimet janë me nga 204 kredi, gazetari e këtë mire ka pas. Do të kemi edhe si lëndë, shpresoj, kjo gjeneratë që do të vi si vjetë, të arë në të ketë edhe lëndën radio gazetaria. A kuptonë, me thënë, si e kemi gazetarin televizive, ta kemi edhe një lanë të radio gazetarisë. Pra, me të vërtet, aj që kryin gazetarin, të profilizohet. Ti ketë të gjitha, ta shumë në di se mund ketë edhe vërreqen nga anë a juve, por edhe nga anë e shikuzve, për mirë, a do të dali plot. Nëse aj që donë të kryje studimet, do angazhohet edhe në televizion, në radio, për gazetarin e shkruar, si që tamë, kur do t'i gërshetoj, edhe punën praktike, edhe atë teorike, vetëm me diplomë, por edhe praktikët e ka kry. Pra, ka dal një gazetar i plot, nuk ka nevoj të thua të i, që këtë gjirim që ati këpute, këtë gjirim se ke marë mirë. Ose del të bëj gjirim jashtë, djeli në anë në kunder, ta e vëndon kamerën edhe djek materiali. Më him tash, nëse ka nevoj të him profesion, po, në detaje. Kjo është se koha e ka bërë sot, mos e lam, pa e thanë, se unë kam pas edhe nga kolegët, jo vërejtje, po ma kanë thonë ma herët, nëse ka nevoj dhe përmendi me emër, për shembull Zëri Amerikës, apo BBC-a, apo CNN-i, apo Top Channel-i, thëtë, Arjana, do punojsh gazetare, Jona? Po do punoj. Ama edhe gjirimin edhe mundimin të bëjsh vetë. A kupton? E tash, në kohën tonë, nësë mundim të i banim.
Unë e pranoj. Le dale njëri pre kolegëve të mi që deri në 2008 apo në 2010 pa mësu fut programet përmes kompjuterit, arrin bënë montim, montajë. Tash. Këtë fundi, do me thënë, ata dalin të kompletuar. Mund të bëjnë vetë gjirimin, mund të bëjnë vetë montimin. Edhe normal, me diviti me siguri, feedbacku dhe jetë pak më ndryshe. Si nuk paguajnë, kështu më kanë thënë gazetari i Zërit Amerikës nga Shkupi. Hej, na kanë lënë edhe montimin edhe gjirimin t'i bëjmë. Po deshe, po s'deshe, shko, se ka dikush tjetër vinë. E tash ne gazetarët e moshuar, ne që s'mund t'i bëjmë gjitha, ne do të dirohemi të rishemi komplet. Ose ato mjete që i marim t'i ndajmë edhe me dy tjerë. A kush t'i e bat mjetës jep? Kështu që me një fjalë, ai që kryin gazetarin, del i kompletuar. Pra mund të jetë edhe montazher, mund të jetë edhe kameraman, mund të jetë edhe gazetar, varësisht nga dëshira e tij. Sigurisht. Profesor, faleminderit shumë për gjitha këto informacione. Ne ju dëshirojmë shumë shëndet dhe shumë suksese në misionin mbi gjithat gazetarisë që ne ju e keni. Faleminderit edhe ju, falenderoj edhe ekipin tuaj që nuk na haroni, qoftë institucionin, institucion Universitetin e Tetovës, qoftë mu personalisht, qoftë figura tjera që vinë. Dhe me thanë, unë të urej sukses edhe shpesoj që i vëmi në misionin. Falenderit, falenderit dhe njërë shumë. Ndërruar shikues, ishte pra kjo pjesa me personalitetin, vazhdojnë i qëndroni dhe më tutje me programin tonë.